Kanë britur më në fund dhe në Kosovë vaksinat e para anti-Covid. Bëhet fjalë për 24.000 doza të vaksinës AstraZeneca të ardhura përmes programit COVAX. Kontingjentin e parë të vaksinave e ka pritur në aeroportin Adem Jashari kryeministri Albin Kurti dhe ministri i Shëndetësisë Arben Vitia. Kosova është vendi i fundit në rajon që do të nisë fushatën e imunizimit të popullsisë kundër koronavirusit. Autoritetet tashmë kanë hartuar një plan të imunizimit të ndarë në tri faza, ku fillimisht pritet të vaksinohen punonësit e shëndetësisë, të moshuarit dhe ata me sëmundje kronike. Në fjalën e tij, Kurti tha se kjo ngjall shpresë të madhe për shpëtimin e njerëzve, sidomos personelit shëndetësor. Është ky një kontingjent i vogël, por që ngjall shpresë të madhe në vendin tonë për fillimin e shpëtimit të jetëve të njerëzve, sidomos personelit shëndetësor dhe popullsisë në rrezik. Secila jetë në secilin vend të botës është e çmuar dhe është bardhëse e vlerave, ndaj bota ka nevojë për solidaritet ndaj këtij armiku. Deri tani kemi mësuar se virusi nuk njeh kufi, racë apo etni, dhe askush nuk është më vend i sigurt derisa të jemi të gjithë të sigurt, u shpreh ndër të tjera ai.